kanë qenë të gatshme të zbatojnë marrëveshjet e arritura, dhe pala e cila nuk i ka zbatuar ato, po përkundrazi ka bërë obstruksione, nuk ka marrë kësi lloj ndëshkimi dhe masa dhe kësi lloj shkopi të merituar, ne kuptova, themi, po. Por vazhdimisht kanë ofruar, hajde po themi, karrota her pas here, edhe ndonjë vretje ndonjëherë kështu e butë, shumë e butë për dikën që është gati domethënë të destabilizoj gjithë rajonin edhe të krijoj probleme të sigurisë në momentin kur kemi një luftë, domethënë në derë të Evropës në farë mënyre. Po, bëzoj. Ka qenë po. Ajo ndjenja domethënë që për shkak të situatës së brisht nuk e kemi një trajtim fair ndaj Kosovës dhe kam thënë edhe herë tjetër. Dakor, në shumicën e rasteve po, bie dakord me ju, ama edhe ne mirë, po. Po, përfundojeni. Më së miri në mënyrë më lehtë i kërkohet që të lëshoj pe. Edhe kur e din që ai tjetri është problematik, gjithmonë atij të mirit i kërkohet, "O hajt, edhe kësaj here për hatër të situatës, për hir të paqes." Mirë po, ndonjëherë me të vërtetë është vështirë të shkohet për para, kur nuk e ke po them një trajtim simetrik në të cilin për shembull do të mund të trajtoshin të dy palet të barabartë. Po, zonja Elusha, edhe ne i kemi surprizuar, jo pak, ne e kam fjalën qeveria kurdi, kur në moment të fundit, në orë të fundit, kur do të vendosej në Këshillin e Europës për Kosovën, dërgojmë një letër me një draft statut të propozuar nga Gërvalla edhe kurdi, madje as presidenca, presidentja Osmani nuk dinte gjë në lidhje me këtë, jo vetëm vendet e Quindit. Pra, kjo është një lloj surprize apo jo, të krijohet një kornizë dialogu, një proces dialogu me një draft statut dhe pastaj në sekond fundit të propozohet nga vetë Kosova, nga institucionet e saj një draft tjetër që nuk është dakordsuar. Kjo këto janë gabime kështu, si më them, nuk i kuptoj as si mund të ndodhin, sepse janë vërtet gabime elementare që s'guxojnë të ndodhin në nivele të larta siç është Ministria e Punëve të Jashtme dhe Qeveria e Kosovës. Mos ishte për konsum të brendshëm kjo, zonja Lusha, për i thënë qytetarëve të Kosovës që dëgjojnë se unë nuk e bllokoj procesin në Këshillin e Europës, unë propozoj versionin tim, ama ata nuk na e pranojnë. Se edhe ja, pa kuptim, edhe aq pa kuptim nuk është. Ne jemi tash në fund të datit të qershorit, a? Jemi me 20 qershor. Deklarata zonës Gërvalla atë ditë ka qenë që deri në fund të majit do ta përfundojmë naftin. S'kemi ende. A kemi diçka të përfunduar? Kemi ndonjë, pra nuk jemi serioz në atë kuptim sepse kërkesa që Kosova ta bëj vetë draftin ka ekzistuar prej vitit 2019 apo 18 kur është dhënë vendimi i gjykatës kushtetuese. Arsye edhe ne patëm fillu sepse shihnim që kërkush nga institucionet publike nuk merrte mundin që të fillonte një të hartonte një draft. Edhe për shkak të frikës, edhe për shkak të asaj që shiqo kur vjen në pushtet me si më thon fushatën që asociacioni apo një qasje e tillë është e dëmshme, e ndon Kosovën e pengon, pastaj është shumë vështirë, do thotë që të mirë, po unë me gjithë atë kam bërë gjithmonë thirrje që të lihet anash pjesa e opozitës edhe pjesa e fushatës dhe të merret seriozisht, do më thonë, ecja e shtetit për para, karshi obligimeve ndërkombëtare, sepse një qeveri, do më thonë, e zonja, do të arrinte ta shpjegante edhe vendimet të vështira si këto, që mund të miren, sepse rrethonat kanë ndryshu dhe nuk është situata njësoj si kur atëherë, kur ndoshta është konstatu dhe pas garancioneve të shumta që kemi marrë në proces më pastaj, ka pas edhe atëherë ndoshta deklarime më të zbehta, por në këtë fazë kemi pas garancione shumë të fuqishme nga Departamenti i Shtetit në Amerikë, i cili ka theksuar që nuk lejon një shkatrim, si më thëmë, të sistemit të Kosovës dhe një Republika Srpska në Kosovë. Kështu që mendimi im ka qenë që mas gjithë kësaj ndryshimi të rrethanave dhe një konteksti kritikisht të ri, ka qenë e mundshme që vetë ta draftojmë një statut, ose edhe ta marim edhe ta analizojmë dhe ta përmirsojmë atë apo ato drafte që kanë qenë duke qarkullu, duke i kombinu gjitha, edhe pastaj ta dërgojmë në kushtetuese që të shohim që ka lëndë. Por
Problemi është që për ta quar në kushtetuese, qeveria duhet ta marrë si vendim në mbledhjet qeverisë, dhe pastaj ajo në një mënyrë e ka pak atë kaloi procesin e nevojshëm të pjekjes së këtij draft statuti. Natyrisht.